Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon mbi situatën epidemiologjike në vend, ku vjet re një situatë që ndryshme. Nga të dhënat epidemiologjike, incidenca e dy javëve të fundit është 62.9 raste për 100 mijë banor. Krahasuar me incidencën dyjavore të javëve të mëparshme, ka një ulje të lehtë, por është një moment i rëndësishëm për të kujtuar rëndësinë e respektimit të rregullave, pasi hapja e shkollave mund të ketë impakt në situatën epidemiologjike. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 97 qytetarë, duke e çuar në 6.443 numrin e të shëruarve. Nga 875 testime të kryera, 161 kanë rezultuar pozitiv me virusin SARS-CoV-2. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive është si vijon: 54 raste në Tiranë, 20 raste në Elbasan, 13 raste në Korçë, 11 raste në Kukës, 10 raste në Durrës dhe Lezhë, 9 raste në Kruj, 6 raste në Pogradec, 4 raste në Kamëz, nga 3 raste në Shkodër, Devoll, Kavaj, Vlorë, 2 raste në Gramsh, nga 1 rast në Has, Lushnjë, Puk, Mirdit, Berat, Librazhd, Përmet, Malci e Madhe, Shijak dhe Maliqë. Në spitalin infektiv dhe atë shef qendroqi po trajtohen 188 pacient, 21 janë në terapi intensive dhe 7 prej tyre janë të intubuar. Një 80 vjeçar nga Shkodra, një 82 vjeçar dhe një 90 vjeçar nga Tirana nuk e fituan dot betejën me sëmundjen në 24 orët e fundit, me gjithë përpjekjet e mjekëve. I shprehim këshillime familjeve. Me rinisjen e procesit mësimor, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën apel mësuesve, prindërve, nxënësve të respektojnë me përpikmëri masat në COVID-19 me qëllim frenimin e përhapjes së këtij virusi. Maska është e detyrueshme. Respektimi i distancës dhe higjienës. Koordinatori i çdo shkolle duhet menjëherë të sinjalizojë strukturat e shëndetësisë për çdo rast të dyshuar. Por dhe prindrit kanë një rol të rëndësishëm për të frenuar përhapjen e virusit, duke i matur çdo ditë temperaturën fëmijëve para se të nisin për në shkollë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju këshillon të mos neglizhoni shenjat e sëmundjes, të kontaktoni menjëherë urgjencën në numrin 127 dhe nëse konfirmoheni pozitiv me COVID-19, duhet patjetër të lidheni me mjekun tuaj të familjes për të filluar menjëherë trajtimin. Nëse nuk e dini cili është mjeku juaj i familjes, telefononi në linjën e gjelbër 0800 20 20 për të marrë informacionin e duhur.